Telkom vjen me pako duo për zotri me zbritje nga 180 euro në vetëm 100 euro në vit, duke përfituar pakon më të shpejti internetit në Kosovë me 100 megabit fiber internet dhe një receiver Android Smartbox me mbi 150 kanale, si dhe pako double duo për marakli me 2 receivera dhe 2 fish internet deri në 200 megabit fiber internet për vetëm 129 euro në vit. Ku jeri shok? Kosova Gaming TV. On jam. Yeah. Shuki. Sot, si shpeshini në emër të videos. Mas. Maj, qëshor, kori, gush, shtator, tetor, nëntor, djetor, jana shkurt, 3 mars. Mas 10 muje e 3 dit. Gëta 5 shuki po kthe të. Për fillim, për në vazhdu, gëta anë, ju kisha lutë shok me bo video like, me mush like-a për mi këthuja ato momentet ku i kina post matë mira në bot, ku i kina gjiru për mi 500 video gëta anë, kur jena knoq, ka dojnë PUBG, gëtoja ra, ka dojnë Fortnite-i, gëtoja u shkatru, qështu që, edhe unë e vetë s'po muj me besu, shka të ndodhë me industrinë e lojave. Po, ja ti falenderojmë sponsorave ton Steel Series Rival 310 që na ka mundsu mausin më të mirë për gaming, për me bo video më kvalitet. HyperX RAM memorjet që na ka mundsu RAM-in e shpejt, SSD-at, kartela për me nqizu facecomin, edhe shumë sene tjera që ka me na furnizu. Edhe sponsori Richiu ka orë qëtune, a unë e video që kini me pot në kohën që ka me ardhë i në bu ma herët. Vonden Enjoy Series me Power Supply për me pos temperatur kompiterea maj mat but mat bukur. Vonden i këtu është qështu që shok. Fajmdejt atyve që më kam përkra me bu video mat mira. Fajmdejt edhe uve që pom përkrani. Kushte ka këqyr review-in e djeshit ku e ku bu këtë Power Supply, u kisha lut me shku me këqyr përshka këqim më duhet ajo videoja pak më konë ma e shikush ma shumë me po, ma shumë shikushmeri me po përshka këqim qëfar kiket, jo unë jëmë të vëzit përshka këqim ata tjera sene me qëllën nashtë amina me bo marveshim ata me bo një giveaway të vokit ose të malë, nashtë epiz ose nëjë Power Supply qështu që shok vetëm të edhe një lejmërim qëkurt video që kini më këshur nesër, mas që ti nesër, gjatë javës, ju në gjithu, ju në gati, loja të ndryshme kini më po, gëtoan du me këthy, barem një video një javës e dy, gëtoan është loja që më ka pru mu të ejtë suksesi, jo shumë i malë, ama gëtoan është loja të që i ka po në Kosova Gaming TV, edhe gafi u konë normal aty, që e ka po Kosova Gaming TV të famshëm, që e ka po Shuki të famshëm. Gëtoja nga ka knaq krejtve dhe na me punën tonë e ma hec t'i him gëtoja që këqyr një shka babika. Kur s'ka qef me luj këtë lojen, po shka me bo dul Fortnite i e mund këtë qiku shmerin. Njerë PUBG-a e uli pak, hajtajt pup, po tash Fortnite i e myti. Edhe youtuberat si content, këtu folë për youtuberat tjerë, jo youtuberat e Kosovës, mos t'prejken, që kam bo ose typical gamers, a i Ziko Gamers që u konë që ka 7 milion subscriber që ka bo gëto dhe ata që jënë të bë gëto jënë të morë me Fortnite se Fortnite jënë të i pru shumë pare, shumë që ku shperi une e për veti, Fortnite i në lujë kështu vetëm për qefi edhe nuk di me lujë që atë lujën që është mirë për me i rekordu unë vetën teme anë gëto është kënarësia qështu që mas 10 muje edhe njerë po thomë se ju tesha ju këthy me gëto, edhe tash të këshyrim shka nga ka pru, gëtoja ka nëzër, zdo mu i ka nëzër senë, zdo mu i ka nëzër kjera, përshka këqi që i ka të lojtorët, barem ka një më të vetën seshër që i ka, aty dhe mi aknaq zemrën që i ka dhonë, 6 tërën ku ka dhonë lojo, se që i ka mblit që tash me ka 5 tërën zbritje. Qështu që, go, të globuzi, edhe të këshyrim shka nga ka pru. Njerë përshkojna vetëm këtu të abojmë këtë mësme në mytë këta tipa Disable Passive Mod se dhe kush del aty rrugës dhe në mytë, okej për jubi qëtu mos mi pegu kaliptarve ta këshymë shka nga ka pru gëtoja shumë sene ka pru
që tu shka kemi Maze Bank, këto i kena krejt, a i ka pru këto Discord. Discord po mdo këtë i kum ble une, a po mdo këtë jo, në ashtë aprit, të këshyrim që, opa, enter the site, më s'kum ble une në i Discord, s'kum lujtu në 10 muja, ma kumin 7 me bo një një video për Mikazu që është një 5 vjetori këto asë, e une po mdo këtë e kum ble, o që tu e kum ble, a? Jo, që e ku e pas na ble. Renovate, s'ka, këjtë është mirë. Ok, që ato, ku gjo? Që atë Discord e kumblje, që ajo ka dollë në ashtë ta verës. Që sa s'kumblit gëta aje. Shka me bo. Ok, ku mbetëm, këtu s'kemi këto villat e shtrajta këto, jo, nala. Që shtu që biznis. Që e kina këto, këto e kina. Këto e kemi shumicën, nuk dojna mi ble. Këtu shka ko këtu këto akcionet mi ble, jo. Opa, zdojna mi ble njerë akcionet, se si. Këto janë ato shpijat e thjeshta që i kena. Okej, okay, jo. Maze Bank, banka me depozitu pare sen. Këshyrim të kjera të shana ka pru. Te beni po hina këtu, shka ka te beni. Kërgjë që shtu të thjesht. Që to kjera t'ju nkon se kjera të këto as t'u karo. Ne, kina shumë ko, kina kalu. Shume kina lu t'këto anë ma tash mo. Shka me bo. Koa po ndryshon. Edhe, që shtu. Okej. Okay. Kjo u kon po mdo këtë, as u kon, ha, ta këshyri. Ja, kjo su s'ko ka kon. Okej. Okay. Toni, jo, zdojna me blek, zdojna me argjit i kina 193 milion, kur gjo. Legendaris, para se mi i të legendaris për shkoj një qëtu posh, ta këshyri më shako. Qëto i kumpo një YouTube e gjibat e vëgjel, shumë i kanë bojë do YouTube e jera. Video tjetër mundet më kojnë blereja që ati stadiumit edhe që ti gjibit vëgjel. Këtu tjetër shka ko, kjo që edhe këta e ka qitë autobuzin e Fortnite-in në loj, që edhe këta e unë shit për Fortnite-in. Nain, majnë e brudera. Që kjo s'pon pëlqen muje, zdu me fol me juve. Që kjo është oldtimer i vjetër. Oke, okay, GP Vogel. Kjo është edhe oldtimer i që ukon getter e fast shifra ukon atje në këta Vice City. Kur i shkush getter e fast, kjo del në dy ngjyra. Kush like kush e ko kush të menu për këta vajsini. Kjo është keri vorezave, kjo u konë për mdoket, a e kanë këthy që to hameri gotë u konë, kjo u konë, e dhe që tu na kina bo video për mdoket për YouTube, dhe që tu, ku ka dollë kjo update-i mas të s'kina bo, me kjerën e Mr. Binit, mon që dhe u konë videoja, kjo u konë bisha pa parun e që e kumble me parën video. Okej, okay. Këtu shka kemi biciklat, kur këtoja s'ka bo update, ka post një update me bo për bicikla ma që se ka bo. Tash tjetër këtu shka kemi mui me thonë që tu, e tash pëjina të këto legendaris. Po para se me shku të legendaris të këqyri kjera të ushtrive. Të kjera të ushtrive motorin e kina, motori është pi vitit kalum, po mdo këtë pi janore 2018. Ky ku ka kjeri ri, ky është e taj filmi Speed, der ky e kjeri, motori është që tu. Ky është te, muj me thonë, ky kjeri është te Fast Five i Rio, ata që shkojnë ai hopsi që e ko ekipa në vetë qëtu, që shtu të pëvaqonë më mollin. Helikopteri këta i unkon, këto keti i unkon, që kjo unkon, që ajo është update i para fundi që e kumlujt, Party of the House që to se kumlujt. E ata është përshkojnë atë kjerat legendar, te kjerat legendar kanë dollë shumë, klasiki është Rëraja kjo është që e ka posë Mr. Billy ose taj filmi John English u kon kjo kjeri. Bravo e kanë qitë që tu. Tjetër shka mëna e po kjera shpet që kjo Lux, Sene, që to e kjena. Që shtu që edhe kjera 3 pas kam pru bol. Që shta shgëtoja kanë zërë që kjo është kjeri ma i shtrejt edhe i ri. Me dy e u spuga hajt të aplejmë këtë kjerë për këtë video. Okej, okay. Qëfar në gjyrë dojna me ble. Dëbarë si tomël, mas te e ndreqim pak. Ok, order. A kom vend që tu, s'pas na vend. Office garage 2. A shkoja të office gere, që tu e kom ofër ofisin. Që shtu që hajt të treshi po shkoj. Office garage 3, po shkoj na të ofisi me ble. Ok, që me notification që e ku po kirin pre-order. Gëtoja, që toja ka të mire. Pra mërë tash më mlel në apet ekipa vjetër me lujt gara e. A da po lujn ose kolekt po lujnë, mui me thonë Fortnite. Normal. Gjithë shka shkon me kohën. Ama këqyrë shka o këta, ej. Që me kjo pamja që kur kjo loja nuk bot. E, Vice City-n që ta shune mulla pet e kaloj.
E bëj një live stream 6 orë me kalu Vice City-n edhe kaloj. Spritoj. GTA San Andreas gjithashtu e ulna, kaloj në live stream 2-3 natë e kaloj. GTA 500 ulna në live stream e kaloj. Nuk bëhet bajat. Se di, apet ju e dini fortojt jo maj mirë po menoni ju për mendimin e ju. Edhe nuk buj me ju marë qatë mendimin. Okej, okay, që tu përshkoj për parkoj kjeri në ta matë bukur, dri që aty e. Përshkoj drejt të garage nr. 3. A muj që tupi që tujt me hi garage nr. 3? Këtu pëj në ofis, ishala zilën e ko. Kështu të s'ka ndryshu, ha, garage 3 mirë. Përshkoj na drejt të garage 3. Edhe vitarën e para fundit që ja kum po gëto për më kujtuot, ja kum nismin drejt shto garajat, miren dit kjerat. Okej, okay, që këto kjerat i majnë me në krejt GPM i famshëm i ruzve. Që kjo kjeri vogël që kina po më në qiliat e i. Bra, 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 e gëtoja një lojbe që s'krasot me tjerat. Pra ato ushin 100 milion, për shka me botash. Vind loja tjera, vind koha të reja, vind sene të reja. Ale nuk nartë kë kjeri jonë be? Ajo kum bletë të dyshja të tresh. Të tresh që kjeri me të jenë që këtu kuj kum. Ure kum nisë këto mi modifikua, ma që shka me bo. Sti, nuk muj ku gjo me shtu, që këto kjerat e ushtrisi kum rendit që tu. Edhe kjeri Batmanit e Batmobile. Brave. Ja, s'kom. S'kom fjall, s'kom tekst që e ardhë punduket. Ja, qeko, që që atje. Që kjo është kjeri ri që ka dol. Të shkojmë pak ta modifikojmë, ta këshyrim shka ko. Ta këshyrim shka te ku. Ajtë modify. Ako shumë sena me ndreq? Principe. Ajde principe, ku ka shtu ti ngusht me i McLaren, a? Mercedes McLaren mu i me thënë, a? Ose jo, Mercedesi s'ka në zërë kukë si kjerë në ngusht. Okej, okay, që ajde për ndreqim. Okej. Okay. Sen, s'pa s'ka me ndreq. Pajloj, mropa. Ku gjo? Kolo primari, a? Sekundari, hajde. Ku gjo? Shtes, najsen ma mirë, jo. Dy vijat e thjeshta. Jo. Tu shka kemi. Kur gjo kjo? Si gjithmon. A? Shka është kjo? Execute. Nuk i di shka. Gold. Prit, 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 di shka po bot tu gold. Ajde për blej gold. Kur gjo këto kursi ku blej. Drita gjithi ku blej neonat e di di ju. Për funi normal. White the barth, the barth ku ka fabrikisht, okej. Okay. Ha, qysh mujna me ngjyros. Dy ngjyra si sportiv. Që kjo po përqen kështu të mujnë me bo me 2-3 ngjyra. Wow, shok. Ku shka ku ka bisha. Ku shka ku ka bisha. Me shka ke me bo screenshot. Me vdumet, a jo, se di me shka u konë. Me e thlejt u konë screenshot me bo, ha? Jo. Me e fnon, ha? Hajde të pojnë ati qysh. Ja qesim di qysh. Qysh. Wow. Kanada jo. Kështot jo. E da që kjo për i rinë bukur. Gianni Armani Versace Vespucci. E da kjo mund gjyrosat me dy ngjyra. Ta këshyrim. E da kjo i rinë bukur. Që kjo jo. Qëto për e marrë edhe për këshyrim me ngjyros në isen. Okej. Okay. Këtë gjo. Krom. Shumë keq. Ngjyra në fund. Spoilera. Ne spoiler të malë me qitë. Kuku, spoileri ma e masë e kjeri, jo. Edhe që ky, getes koka i bukur. Ama, edhe një, okay. Kështut, jo. Që ky për e shumë për e një zbukurim të bukur. Një zbukurim të mirë, okej. Okay. Ma poshtë mullë po. Rejtë normalas. Turbo normal, më spytë. Shkur milionat. Okej, okay, sport, kjo është cash sport. Qështu që këshyrim në esen ma bukur mi qit. Qëto e të mirat në gushta. Si tenizde që që i ko. A dojë nga miluj paka jo. Ja, zezat do milion. Ku gjo këtu color red. Ako pink red paska të kuqe. Designin mujna me a qit. Fabrika famshme. Smokin mujna me a qit. Ok, red, red. Kur bon smokin e kuq mi qit. Normal, dritarët më shelë, ku më dush. Ku me të tashë në gjyrat? Këto i ku marë krejt. Opa. Ku
për ngjyrat e sprayt që kosht. Primary color. S'po di çfarë ngjyre më marr. S'po di shok çfarë ngjyre ai. Ha? A kjo është midis secondary color? Oh! Mana qysh pe ly? Red. Kuqe pe ly. Si Gjakov, tal gosi më kon. Edhe bëjnë një subscribe kanalin se gjyna. Pak i kanal aktiviteti si aktiviteti ja. Okej, okay. Qëtu kulshedra zez ko ka kjo ha. Kulshedra zez. Vallohi, po qysh ka një. Ako në njër tjeta. Uff. Që kjo është shok që e njëra që këti. Që që shto, që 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 kjo është që ajo që pirin. Okej, okay. Klasik. Pas qyrat black, ako jo. Që se shtoj në ngjyrë tjetër, vetëm ngjyra zez. Mana kjo. Primary color. Okej, okay, chrome. Jo. Pse s'ko. Aha, okej, okay, okej, okay. Që qka. Që to që dritën e bordë vetëm tja eki. Lights, cool lights. Ako none. Jo, pri qëtu, none. Mujna mi qitë, mujna mi qitë, po më nëjë, ata është dujarë me blesa në njëtë, jo. Haro piko me dhe në këto, po më dhivet, po, që për shka një kulshedra, që kulshedra është ka koka, kuku, kuku, e dzit të garage 3, po dalim pak me kalu që të bishën nga për qytet, ha? Aaaa, bisha, bisha me dy koka, bisha, bisha me dy koka. Kuku shok shka ku ka bishara ja. Si gjithmon të kjo ullkryqit e kjo ullkryqit e kjena po screenshotin. Okej. Që tuk ja. Ta këshyri të shpet e shpet të opcione që shbohet screenshot të Nvidia. Që ku maru. Okej, game filter, record, broadcast, overlay. General, capture fotografi, që kusht? Save to screenshot, alt fëni, vetëm fëni a muj me bo? Fëni, po, hide back, okej, okay, jo. Aha, po, me fëni ko ka screenshoti mu bo. Okej, okay, po e parkojmë dika që tu kjeri. Që shtu ta? Ik pa tje, aaa! U pa tje! Që shtu ta parkojmë një qysha, që shtu ta, që shtu ta? Kulshedra re, fëni, me fëni ko ka me bo foto, mirë është. Shkojmë tash pak ta testojmë, ku ku sa i shpet ko ka. Muj me thot që po krasot me të njëzeshin start, ha. On, on. Mo pe, po ti shok. Ink njëna, ha. Qika tu po selfie në gëto. Yeeeee, qika tu po selfie. Jesus Christ. Se prisha shumë. A ma kjeri koka ekstremi shpejta. Së unë është për kontrolu. Dal pak të autostrada. Ku e nisa ne hej. O të shok ku e nisa ne. Ka përshkojnë atash? Në autostrada. Në autostrada pak përshkojnë atë. O, no. Parko që tu shuki, parko që tu. Ta parkoj që tu shpet e shpet kjerin. Aaaa, qka me bo. Tu eksperimentu t'i shka që tu. Ok. Go. Kesh t'i shka me eksperimentu dhe në desktop. E ju për ato se kini po shka ku bo. E ku mullë zonin dhe gjusë se vesht. Ketu bi qit loja. A besoni, ja? Kjeri të ec ekstrem shpejta. Ekstrem që që shkallje. Ajde, shuki. Ajde. E, shuko ka i forta dhe për gara. Shok, më knaqi kjo loja, vallaj, më knaqi, ja. Pasha zodin, bo, që një shka është, ta? Juhu! Sponalet bisha, pit,
Qështu? Që një shka? Kalzoj bish vetën. Që shka është arlëbëdëp. Blëbëllëp. Që. Shumë e fort bisha. Edhe kërsiti gjoma a kjeri sunal. Bro, qështu që shok qashke për këtë video, që fse doni me vazhdu GTA, mos arme me po shumë, ekstrem shumë lajka për me vazhdu serialin matë famshëm qila ka pru dejte kjoj suksesi. Mos arme me po like, share, comment, subscribe, edhe për fund, në puq e keni na kanë qok keq. Në puq e keni shimin am video të rollës me GTA ose me nine roj tjetër. Nesër keni një loj tjetër në ranjo është termini, mas tesër është në ranjo termini. Qështu që shikojnë edhe ata lojt, bënja një like, supportojnë edhe supportomani këtë sponsorin të të rivin general i sportin. Telkomin e ku marru, po Telkomin e du mas shumë t'i bot. Ju dua shumë, puq e keni shimi në video të rollës. Be good, be nice, be positive. Puq e keni shimi shumë, puq. Telkom vjen me pako duo për zotri me zbritje nga 180 euro në vetëm 100 euro në vit, duke përfituar pakon më të shpejti internetit në Kosovë me 100 megabit fiber internet dhe një receiver Android Smartbox me mbi 150 kanale, si dhe pako double duo për maratli me 2 receivera dhe 2 fish internet deri në 200 megabit fiber internet për vetëm 129 euro në vit.